Përshëndetje shikues të nderuar, është ky fleshi informativ i orës 17:00. Edhe seanca e sotme për rastin e përleshjes së armatosur në Kumanov mbaroi. Seanca e radhës u paralajmërua për datën 23 shkurt, kur prokuroria do të thrasë dëshmitarët e saj. Të akuzuarit thonë se nuk janë terrorist, por kanë qenë të shfrytëzuar për qëllime politike, ndërsa kanë hedhur dyshime për vdekjen e Mirsad Ndrecaj dhe Beg Rizaj. Nefail Aslani, avokat mbrojtës, theksoi se gjatë seancës së sotme klienti i tij Nasuf Bekiri dhe Refik Dogani thanë se përse Mirsad Ndrecaj, Valon Kabashi, Samit Kastrioti dhe Beg Rizaj janë vrarë pasi janë dorëzuar. Gjatë gjykimit kishte masa të përforcuara sigurie në dhe rreth gjykatës, si dhe në rrugët lokale, ndërsa gjatë sjelljes së të akuzuarve vendin e kontrollonin helikopter të policisë. Të akuzuarit ngarkohen për vepra terrorizëm dhe organizim terrorist. Një nga klientat e mi, se si pas regulores, mundet edhe klientit e fjalë hyrse, sot të regoj se pasi që jenë dorëzu grupi, Mirsad Ndrecaj, Valon Kabashi, Samit Kastrioti, Beg Rizaj kanë qenë të gjallë dhe si pas fjalëve të klientit janë ekzekutuar në stacionin policor ku jenë dorëzu. U mendoj se ky proces ne si mbrojtës do themi se nuk janë plotësuar elementet kryesore për cilat të akuzon gati se të gjithë të akuzuarit. Prej reagimit dhe prej deklaratëve kuptohet se prapavia është ndryshe, për cilat opinioni e din më tepër prej medjeve dhe këtë do e dëshmojnë gjatë procesit me fakte dhe dëshmi. Në klubin e deputetëve sot pasdite u mbajt takimi i ri i grupit të punës me përfaqësuesit e katër partive më të mëdha. Ndërmjetësi në bisedime, Peter Van Hojte thotë se gjithmonë është optimist për arritje të përparimit. Ai informoi se të gjitha partitë politike kanë dorëzuar propozime dhe amendamente. Të gjitha partitë dorëzuan amendamente për ligjin e medjave. Do të vazhdojmë të diskutojmë amendamentet e të gjitha partive dhe do të shohim se në çfarë drejtimi do të ecin gjërat dhe a është e mundshme arritja një marrëveshjeje. Unë gjithmonë pres për parim. Lajmi mirë është fakti që partitë të paktën dorëzuan amendamente dhe shpresoj se sot do të diskutojmë për ta. Për rreth 50 familje të komunitetit rom protestuan para qeverisë së Maqedonisë me moton edhe ne duam një shtëpi. Ata jetojnë në tenda për rreth lumit Vardar, gjegjësisht në Kalan e Shkupit. Por tani edhe ato shtëpizat të improvizuara janë rënuar me një vendim nga qyteti i Shkupit, gjë e cila kalon pa kul mbi kok mbi 200 banor të këti komuniteti. Kjo e fundit thekson se tereni duhet të pastrohet për t'i hapur rrugë një projekti të investitorve. Të revoltuar nga kjo situatë, familjet rome kërkojnë që t'ju siguroj një lokacion tjetër për t'u vendosur. Si pas tyre do të shkonin të jetonin edhe në një kamp, si që kanë bërë për refugjatët sirian, por ata thonë se një gjë e tillë nuk është menduar, edhe pse janë shtetas të Maqedonisë. Rusia është e gatshme që në konferencën e sigurisë në Munich të shqyrtoj çështjen për ndalimin e luftës në Siri, deklaroi zëvendës ministri i jashtëm rus Gennadi Gatilov. Ne jemi të gatshëm të shqyrtojmë gjasat për ndalimin e luftës, për këtë do të diskutohet në Munich, tha ai. Gatilov theksoi se rindërtimi i bisedimeve siriane në Gjenevë do të varet prej qëndrimit të përfaqësuesve të opozitës, të ashtu quajtur grupi Riad. Gjendja jashtëzakonshme që u shpall pas sulmeve që ndodhën më 13 nëntor të vitit të kaluar në Paris, do të vazhdojë edhe për 3 muajt e tjerë, raporton TAS. Këtë vendim e mori Senati i Republikës. Projekt ligjin për vazhdimin e kësaj gjendje e përkrahën 316 senator, ndërsa 28 antar të dhomës e lartë të parlamentit francez votuan kunder. Ministri i punëve të brendshme Bernard Cazeneuve theksoi se gjendja e jashtëzakonshme nuk do të zgjasë për gjithmonë, dhe se Ministria e punëve të brendshme tashmë mendon për mundësinë për ta kthyer vendin në regjimin e zakonshëm të sigurisë. Kur u shpall gjendja e jashtëzakonshme vitin e kaluar, paralajmërimet ishin se ajo do të zgjasë vetëm 12 ditë, por më vonë u vazhdua për 3 muaj të tjerë.
Moti sot në Maqedoni gjatë pasdites ka qenë me vranësira mesatare dhe me reshje të dobta të shiu. Temperaturat e ditës lëvizën nga 10 në 16 gradë Celsius. Në Shkup pati mot të ngjashëm me vranësira dhe me kushte për shi. Temperaturat e ditës arritën deri në 12 gradë Celsius. Bashk do të përshëndetemi, po vazhdoni të përqendroni vëmendjen tuaj në këndin tjetër të studios me kolegun Gentoska dhe magazinën Pastel. Shikim të këndshëm.